Shtytyt kryesor në shtypin e ditës, gazeta Panorama hapet me shkrimin lista e deputetëve revolt kundër Ramës në Bulqiz. Kreu I PS-s prezanton shkëlqim canin për deputet, socialistët kërkojnë Ardit Kajën si kandidat, incidentet gjatë takimit. Udhëzimi KQZ-s, policia mund të ndërpresë votimin si do ndërhyet në raste incidentesh. Ditmir Bushatit I çmontojnë makinën në garazh. Vrasja e dyfisht në Golem, tritol vëllai të fiktorit, përmbytet në Shkodër, uji arrin 1 metër, vjosa mbyt Thierrin dhe Vlorën. Shtëpit bashkë ndan tapit për 236 familje në Tiranë. Berisha ulja taksave shumë shpejt u vonua nga konsulta. Gara shqiptare Maqedonisë opinioni nga Sami Neza, përgjegjësia morale për shoqërinë që po ndërtojmë nga Arben Malaj. Në suplementin Panorama Plus rrëfen e ëma e Dazarit, si na e vodhi vajza me dokumenta false të gjithë pasurinë. Gazeta Shekulli zhdukni dosjen e studentes të përdhunuar në Austri. Komisioneria për mbrojtjen e të dhënave akuzon mediat për mënyrën e raportimit të larmit, prokurorin dhe Ministrinë e Shëndetësisë. Taksa në portin e Durrësit, rrugëtarët paguajnë 2 deri në 20 euro. LGBT pas parandës, pse jo edhe martesë, atentat në Durrës, tritol vëllai të Ardian Tragajt. PBDN-ja I bashkon votat me PD në KQZ, mbështetësit e Ardit Kajës refuzojnë ish guvernatorin Sami në Burqis. Opinioni nga Arben Rozhani, rrëfime me Ardian Flosin për Gërdecin. Gazeta Shqiptare, incidenti në Bulqiz, PS prezanton Canin, I pritet fjala. Salla bërtet duam Ardit Kajën, Rama shkoni në mitingjet e Berishës. Pas ironisë CNN, Ministria ndryshon spotin për turizmin. Shëba trajnon partit, larg retorikës jo efektive, nako 75.000 shqiptar non grata në vendet e BE-s. Atentat me eksploziv në Durrës shpëton biznesmenin. Shqipëria në nuj evakuojnë 190 familje në Veri dhe Jug. Dosier nga Fatos Veliu, Ali Kuçi në fund nazistët u bën grabitës të rëndot. Opinioni nga Kiço Blushi për para të rekrutohen edhe fëmi. Në suplementin Bluetooth, Big Brother 6, dy banor të rinë në shtëpi, retoni prezanton të dashur në punë. Gazeta Shqip zhduken 12 miliard lekët e rulit, parat për argjinatura dhe kanalizime që shkuan dëm me një rrëvesh shiu. Ministri I Bujqësisë garantoi siguri për nën Shkodër. Përmirësohet situata në Shkodër, Thierri pa ujë, Berati pa drita dhe Elbasani pa hekurur. Gërdeci Zamira Durda do zbardh korrupsionin e gjykatësve. PBDN-ja rreshtohet në krah të majorancës në KQZ me votën e Jani Janit, PD dhe LSI mund të miratojnë çdo vendim në komision. Tirana dhe Prishtina pakt për krijimin e tregut të përbashkët. 3000 familje shqiptare në varfëri ekstreme. UNDP publikon rezultatet e studimit për zhvillime njerëzore. Shqipëria fshet të vërtetë. Dha pronësi me letra false gjyqtarja nën hetim. Opinioni nga Fatos Baxhaku, cilësia e harruar e votës, nga Artan Lame, kur kopja të lanë të të. Joj me Mapo Weekend, 12 Shqipëri, Blu vs. Roz në qarqe, logaria e votave, kandidatët projeksionet. Mala e Partia Socialiste nuk duhet të bjerë pre e garës me PD-n për ulje taksash. Incident në Bulqiz, Rama nxjerr simpatizantët jashtë, bërtisnit e mitingu I Berishës, të famshmit student të auditoreve. Një teatr për librin dhe leximin në skenë, Gërdeci dita që përmbysi jetën e Gerardos. Tema 100 arsye se pse shqiptarët nuk duhet ta votojnë Berishën. Rikthehen përmbytjet masive në Shkodër, banorët nuk kemi marrë ende dëmshpërblimet e vitit 2010. Ndiqet penalisht djalit drejtorit të Burgjeve, ato projekt që të shpëtoi Shkodrën nga përmbytjet. Programet PS dhe PD kur Berisha kapet me kopje. Në shenasi Rama, paria e Tiranës dhe problemi aktivizimit të rinisë në politikë Gërdeci I dytë nga Merobas. Shqiptarja.com përgjohet Bamir Topi në shtëpi vetëm familja kreu I FRD-s në fushat në Qorovod. Të dielën një helikopter ndalon avorin në shtëpi se ish presidentit, përgjimet e shiut. Biznesi Berishës ju bëni kontraband, task force me kryeministrin Luman Kesash dhe kreu të qeverisë për reformat, jaka I biznesi ankohet. Të vrasim frikën, media dhe biznes bëhen bashk unioni I gazetarëve. Dryshimi fjalëve, Marashit s'ka komplot politik nda gjuhës Shqipe, çështja Gërdeci, 5 vjet Durda duan drejtësi jo dëmshpërblim. Vjoj me ditën urdhrat sekret të Marsit 97. Dëshmia biseda në presidencë me dy ushtarakët që bindën Berishën të mos I bashkoj familjes në vendimin për të lënë Shqipërinë. Ç'ndodhi me zgjedhjet e 94-s të pasonat e zgjedhjeve postkomuniste. Bisedë për pushtetin dhe moshën e Berishës, Mao Zedongun, Hoxhës, jemi mos më njohës. Ku do të shkoj vota e pjesës gri. Gazeta Sot, Berisha hap dosjet e kryebashkiakëve të opozitës, strategji shantazhi dhe terrori për zgjedhjet e 23 qershorit. Kryeministri nis kontrollet në bashkitë e majta për të mbledhur dokumenta kompromentuese. Rama shtrëngon rradhët në koalicionin shushtarakët, pensionistët dhe minatorët.
Nishani dhe Berisha djegin 3 dekretet e topit për kushtetuese negociata për kryetarin e gjykatës së lartë. Majoranca rrëzon propozimin e Komisionit të Venecias, nxjerrja është loje nën kryetarin e KQZ-s Denar Bi. Joj me gazetat sportive, sporti shqiptar, Kabashi zgjedh Italin, një talent më pak për ne. Tahira i Shqipëria nuk ditë mbaj talentet, sulmuaj si vlonjat që aktivizohet se para të rinjtë Juventus si shprehet i dizuar në lidhje me vendimin e shokut të tij. Champions, Juventus me Bayern, Reali dhe Barça me Fat. Europa League, shorti të rëgohet bujar me të gjitha ekipet, Serie A, Casano, Stramaconi, Spiuni, Shtajgjenti. Primera Division, Mallorca, viktima e radhës e Reali.